Uniformat blu në Durrës kanë ndërmarrë një operacion gjatë natës në lokalet e qytetit bregdetar. Aksioni kishte në fokus kontrollin e ambienteve për nivelin e lartë të muzikës dhe përdorimin e drograve. Në përfundim të tij janë shoqëruar në komisariat 38 persona. Burime nga policia e Durrësit bën mendje se 19 prej tyre janë balerina që punonin në lokalet e natës në Durrës, por mes të shoqëruarve ka edhe persona problematik me precedent penal. Forcat e policisë kanë arrestuar edhe një 39 vjeçar i cili prej kohësh ishte në kërkim për vepra të rënda penale, një operacion i ngjashëm organizua pak javë më parë edhe në lokalet e natës në kryeqytet.